Ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeffrey HOVENIER, ka kërkuar që qeveria Kurti të punojë në partneritet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne presim që kjo qeveri e Kosovës, ashtu siç kemi pritur nga qeveritë më parshme të Kosovës, të punojë në partneritet me ne, ndërsa vazhdojmë në përpjekjet tona për ndërtuar një rajon të qëndrueshëm, begatshëm, shumë etnik dhe të sigurt të Ballkanit Perëndimor, ka deklaruar ambasadori Amerikan. HOVENIER këtë e ka thënë në konferencën për 25 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë. Teksa ka ripotencuar se dialogu I ndërmjetësuar është zgjedhje për ardhmëri ndërkombëtare. Më duhet të përsëris atë që unë dhe zyrtarët e tjerë amerikanë kanë thënë vazhdimisht. Rruga e vetme për integrimin e Kosovës në institucionet evropiane dhe euroatlantike është përmes dialogu të lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe konkretisht me mirëbesim dhe zbatimin e plotë të gjitha angazhimeve. Kosova ka bërë në kuadër të dialogut, ka deklaruar HOVENIER. Sipas integrimi evropian dhe euroatlantik I Kosovës është garanci për sigurinë, prosperitet dhe liri demokratike. Tutja I ka thënë teksa përkujtojnë trimërinë e tyre që qëndruan kundër spastrimit etnik, duke përsëritur vizionin e një Evrope të tërë, lirë dhe në paqe. Ne shohim stabilitetin dhe sigurinë në Ballkanin Perëndimor si çelësin për avancimin e këtij premtimi, veçanërisht pas pushtimit të pamëshirshëm në shkallë të plot të Putinit në Ukrainë, ku po shohim shkatrime dhe katastrofë të paimagjinueshme humanitare.